Bilanci i 5 mujori viziteve në Muzeun Historik të Shkodrës dhe në Muzeun e Kalas Rozafa të administruar nga bashkia rezulton në rritje të konsiderueshme në numër edhe arkëtim të të ardhurave. Drejtori i Muzeut Historik Sokol Haliti veçon dy të dhëna domethënse që sipas tij tregojnë kontributin e muzeumeve në sektorin e turizmit të Shkodrës. Numri i përgjithshëm i vizitorëve në muzeumin e Kështjellës dhe në muzeumin historik të Shkodrës është rreth 12.500 persona dhe janë arkëtuar rreth 1.300.000 lekë të reja, si quhet, që për ne është një shifër pozitive dhe besojmë që kjo prirje do të zmallohet, do të rritet edhe gjatë muajve në vazhdim, pasi gradualisht po e afrohemi pikut të sezonit. Dhe sigurisht që shifrat aktuale në japin të drejtë të kemi jo thjesht optimizëm, por besim që ky vit do të jetë edhe shumë më i avancuar se sa viti i kaluar, i cili siç e thash edhe më përpara, rezultoi jashtëzakonisht shumë i suksesshëm. Haliti thekson se është me rëndësi fakti që janë shtuar turistët e huaj nga shumë shtetet e Europës dhe që duan të dinë shumë për historinë shumë dimensionale të Shkodrës. Interesit huajve përgjithsisht janë vendet për rajonin tonë. Nuk bajmë fjalë për turistët me origjinë shqiptare, pra janë italian, francez, polak, gjerman, austriak. Pak a shumë vendet e Evropës qendrore, po mendoj kështu. Ata shprehin një interes të jashtëzakonshëm dhe sigurisht edhe marrin shërbimet kompetente dhe që jena detyruar të japim. Interesimin në rritje të turistëve për historinë dhe objektet e trashëgimisë kulturore, Halitin e lidh me rëndësinë që sipas tij ka kushtuar qeveria përmirësimit të politikës kulturore në funksion të zhvillimit të turizmit. Rritja e vëmendjes në Shqipërisë kjo është në kuadër të politikës të re kulturore që ka ndërmarrë qeveria shqiptare për mundësinë e vlerave të kombit dhe sigurisht edhe Shkodra si pjesë e rëndësishme e historisë tonë do të përfitojë nga ky fluks gjithnjëherë në rritje i turistëve duke për të vizituar vendin tonë. Sqaroj që objektet e trashëgimisë kulturore të përqendruara në rrethin e Shkodrës, pavarësisht se administrohen nga bashkia apo nga Ministria e Kulturës tonë, përfaqësojnë një numër të konsiderueshëm të trashëgimisë materialet kombit tonë dhe sigurisht që janë shumë interesante jo vetëm nga pikpamja historisë dhe historike, po edhe nga arkitektura, vlerat artistike që ato prezantojnë dhe lashtësia që mbartin. Përveç tre muzeumeve që administron bashkia e Shkodrës, në këtë qytet janë dhe Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi dhe Muzeu i Arqipeshkvis. Këto 5 muzeume luajnë një rol shumë të rëndësishëm si në promovimin e vlerave historike dhe kulturore të Shkodrës, nga lashtësia deri në ditët e sotme, si dhe në zhvillimin e turizmit.